Gazetarja Andrea Dangli realizoi këtë të diel dokumentarin Liridona, ku solli detaje të pathëna nga vrasja që tronditi Shqipërinë dhe Kosovën. Në një intervistë dhënë për Euro News Now, Dangli ndalet tek trajektoria çuditshme që ka marrë së fundmi deklaratat e Shaban Murselit, babait të Murselit. Gazetari theksoi se veprimet e Shaban Murselit, duke filluar nga vizita në burg dhe mbrojtja për të birin, janë një rivrasje e dytë për Liridonën. Pas rivarimit të Liridonës kemi edhe një rivrasje të saj. Babai Naimit, Shabani, në fillim u shfaq shumë i tronditur në media, ku foli për marrëdhënien e afër që kishte me Liridonën, ku e trajtonte si vajzën e tij. Në një moment tjetër shohim Shabanin, këtë person që më lehtë ka të flasë për orientimin seksual të të birit, sesa për vetvrasjen që ai kreu. Ai është më shumë i tronditur për akuzat për prirje seksuale të të birit, sesa për akuzat që i birit është porositës i vrasjes së mamës së fëmijëve, nipërve të vet. Babai tashmë po shfaqet si një person që po ngre një kalat të madhe përpara të birit për ta mbrojtur. Është në të drejtën e tij që të shkojë të vizitojë të birin, por e gjithë avokatia që i bën lë shumë për të dëshiruar dhe pason një lloj zhgënjimi. Shabani kalon nga një person që thotë: "Unë do ta vrisja djalin me duart e mia, po ta dija si ishte porositësi." Në një moment tjetër, pasi kalon dallga e madhe, ai shkon takon të birin në burg dhe nuk bën transparente asgjë, tha gazetari.